që vazhdimi i ndërtimit të magistrales Prishtin-Pej ka mbetur në gjysmë. Ajo deri më tani është rregulluar deri në dalje të fshatit Kiev. Banorët në këtë anë presin zgjerimin e rrugës, por natë ekzistuese. Kjo pasi thonë se këtyre banoreve u është thënë se rruga do të devijoj duke i anashkaluar disa fshatra në këtë anë. Për këtë arsye, ata kundërshtojnë këtë devijim pasi thonë se do të sjellë dëme në biznese. Nëse na devijon rruga, atëherë bizneset që i kemi këtu, Kiev, Rijev, Glarev, Stepanic, mbetum, papun, janë dikon 26 biznise, të cilat janë ofër 300 punëtorëve. Në numër i madh bizneseve që jemi këtu, që kësa ku, ka 30 vite, 40 vite, kemi investu që të nalëm thmit tonë, mos të lejojmë me shku jashtë, po të punojnë në Kosovë, e ta shqeveria që ata thmi, që neve na devijohet rruga, kamen na i detyru me ikë me dalë jashtë. Nuk jena të pajtimit asese, edhe përshkak politike së ko kja rrugë, ashkalimi dhe mo, që ishte politike, se njës natën jenë të ardhë të kërku tokë me ble edhe kanë ble. Na si biznise kemi një kërkis që mos na devijen rruga një pjesë më neltë, po të jetë ekzistu se në tonë kusht edhe pagune edhe me shprëndësime dhe me gjdesan. Në lidhje me shqetësimet e banorëve u përgjigj Ministri i Infrastrukturës Libur Naliu. Për anketat e shqetarve zhjurë në kemi hapun, do të shqetojmë një për një ato kërkesa, për ndryshe, projekti Prishtin-Pej ka ndryshu nga ajë fillestar që ka qenë, ajë fillestar ka qenë me devijime të shumëta, i mundu maksimalisht që ato devijime të kthejmë në trasën ekzistuese. Megjithatë, banorët ditë më parë protestuan duke bllokuar rrugën kryesore Prishtin-Pej, ndërsa këtë të njëjtë ata protestuan para komunës së Klinës.